do të shkojmë mirë, do të paraqiteni pas 8 javësh për të bërë dozën e dytë. Do vim përsëri pasojë këtu në ambientet e përcaktuara. Edhe me gjitha të duhet kemi kujdes, sepse edhe në këto javë do të ndrohemi shumë derisa të vi doza e dytë apo pas 2 javëve dozën e dytë. Që keni siguri maksimale. Faleminderit. Kemi ndjekur nga afër se si po shkon në gjithë procesi i vaksinimit në të gjithë grupin e punonjësve të fabrikave material përpunuese. Tashmë u bën disa javë që ne kemi filluar me vaksinimin e kombinuar duke përfshirë pra edhe grupin e punonjësve të fasonerive. Janë vaksinuar deri tani me dozën e parë më shumë se 6000 punonjës të fasonerive dhe po vijon me ritme të shpejta vaksinimi kudo në Shqipëri. Ritmet e vaksinimit në Shqipëri janë të larta. Kemi vaksinuar tashmë më shumë se 600000 qytetar, ndërkohë që presim në vijimsi dozat e vaksinave sipas kalendarit të lëvrimit të kontratave të lidhura deri më sot. Ndërkohë jemi duke punuar për të rritur dozat e vaksinave dhe me kontrata të reja të cilat presim pra që të lidhim. Kemi më shumë se 740000 vaksina të ardhura pra të mbritura në Shqipëri deri më sot, ndërkohë që sot priten gjithashtu edhe 11700 doza të vaksinës Pfizer nga dy kontratat që kemi, një kontratë pra e me Pfizerin ku priten të vinë 7020 doza dhe kontrata me BN mbi 4000 doza, të cilat pra vinë ditën e sotme. Do të vijojmë me intensifikimin nëpërmjet të gjithë strukturave tona të kujdesit shëndetësor. Përsa i përket vaksinimit kombinuar, grupet e riskut plus 60 vjeç me smurët kronik po vijojnë të vaksinohen, kudo në qendrat shëndetësore dhe në pikat e vaksinimit të përqendruar, dhe sigurisht edhe grupet prioritare të cilat tashmë janë përfshirë në planin tonë, siç janë punonjësit e fasonerive dhe gjithashtu edhe punonjësit e operatorëve turistik, ku edhe aty një fokus veçantë i është dhënë në mënyrë që kemi sa më shumë të vaksinuar të punonjësve të tur operatorëve dhe për të mbritur pra në një lehtësim padyshim edhe për gjatë rrugës verës, gjithmonë duke vlerësuar situatën epidemike, cila po vlerësohet në dinamik nga Komiteti i Ekspertëve.